Presidenti Trump shprehi shqetësuar për korrupsionin në Ukrainë ku ai thotë se mund të ketë qenë i përfshir kandidati kryesor demokrat në garën presidenciale Joe Biden. Djali i zotit Biden ka interesa biznesi në një kompani që është në hetime në Ukrainë. Presidenti i kërkoi homologut Ukrainas të ndjek këtë çështje kur zhvilloi një telefonat me të, e cila nga kritikët shihet si presion mbi një udhëheqës të huaj për të nxjerrë të palara për një rival politik në shkëmbim për mbi 400 milion dollar ndihmë amerikane. Një zyrtar i zbulimit raportoj me shqetsim se kishte pasur shkelje. Thuet se edhe një tjetër zyrtar ka raportuar tek inspektori i brëndshëm i komunitetit të zbulimit Michael Atkinson. Trumpi, Trumpi është presidenti mëj korruptuar që kemi pasur në historin moderne, a është për kufizimi i korupcionit. Presidenti ka cilësuar hetimet si gjueti shtrikash e kryesuar nga demokratët në kongres për shirë ligjënësin Adam Schiff. Ky është një krim, një akt mashtrimi ndaj popullit amerikan, por do të punojmë së bashku me Adam Schiff Dredharakun, me Nancy Pelosi dhe me të tjerët. Zoti Trump tha se në fakt ai është personi që bozbulon shkelje. Nuk dua t'ia ja di për fushatën e Joe Bidenit, por më shqetëson korrupsioni. Demokratët thonë se Zoti Trump ka tradhtuar betimin që ka bërë si president. Kjo administrat pa asë një justifikim ngriu 391 milion dolar në për Ukrajinën, që është në pozit delikate. Më pas presidenti i bëri presion një lëhejsi të huaj të ndërhyrën në zjedje e 2020-ës dhe të vinte në shenjestër një shtetë në shtetë në shtetë në shtetë në shtetë në shtetë në shtetë Senatori nga Utah Mitt Romney, një ndër kritikët e pakët të presidentit nga e republikanve, është prehur se këto janë akuza shqetësuese. Një tjetër republikan thotë se Zoti Trump thjesht po bënte detyrën. Nëse do të dërgojmë këto fonde nga paratë amerikanëve që i kanë fituar me punë të fortë në ndim të Ukrainës që të përballojë kërcënimin rus, që të vazhdojë të përparojë në drejtimin e duhur, mendoj se presidenti beson se duhet të ketë më parë garanci që në atë nuk ka korrupsion. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo është një ndër emrat e përmendur në këtë temë, pasi u tha se ai ishte i përfshirë në telefonatën me presidentin Ukrainas. Mesazhet të shkëmbyera mes disa diplomatëve amerikan tregojnë se edhe ata ishin të përfshirë prapa skenave.